Mirë se mija, ku po takohemi për sëri së bashku me In and Out. Faleminderit që jeni pjesë e jona. A keni menduar ndonjëherë se si është të jesh një aktore? Se si fillon rrugtimi? Sa ka vështërsi në realizimin e një roli? E këto pytje, do të na përgjigjet aktoria Kaltrin Zeneli. Postjerash, ajo na tregon se si e harroi tekstin, si e kalli dasmën, e shumë përgjigje të tjera interesante. Ashtu si që dhe ju paralajmërova, do bëjmë një xhiro me Kaltrina Zeneli, një ndër aktoret më të preferuara kohëve të fundit. Kaltrin, qysh je? Mirë, qysh je te? Mirë edhe unë, faleminderit që je pjesë In and Out. A të ndodhë me jetë kështu na për rrugë shpesh? Po, do më thonë, unë e veqeci, të në kohën. Okej. Okay. Njerë zmenojnë që unë e jetë si shumë pak, edhe më thonë, zdip se e kina një përshtypje që ti veç me kërë dele, unë e veç me kërë zdalë. Më thonë, veç tu jesë të në kohën, më shaj. Kaltrin, po fillojmë pak prej fillimeve tua, sepse kom dëgju që e ke një histori shumë interesante, qysh vendose me u bo aktore? Jo më kanë shumë e vogël, edhe atëherë u kanë vetëm seriali Familja Moderne edhe Kafeneja Jonë. Edhe gjithmonë e kom dëgju motrën tem të thonë që unë kur të rritna du mu bo aktore edhe ta shone e kom pas motrën 6 vjetë e gjysë ma e madhe se unë edhe gjithë kisha qef mu bo që ka dojke ajo. Edhe më ndej kur ishisha pra pas kenat e aktoreve gjatë gjirimeve te për mi intrigoj që edhe të isha o zotë këta po knaqkan edhe unë po du mu bo si këta edhe më ndej veç kom vazhdu, jëmë shku në shkollë të artit, kur jëmë shku atë me apliku për aktrem, kanë thonë që s'ka, e kanë hekë si digë, se ka qenë veç gjdo 4 vjetë. Për në fakteme, qatë vitë kur unë e kom dosh me apliku, e kanë hekë komplet digën e arteve dramatike. Edhe më ndej, ka qëllu një profesor aty që më ndej u bo veç kujdestari jem, edhe tha, din me vizatu, thash, po. Tha, të ka thonë a herën a i kush i ki talent për piktur, thash, po. Tha një hinë piktur, edhe unë ola me nova, thash, sa shkoj farë gjimnoze, a farë mjekësie, diçka që sosh kërka me mu, thash, grahi, hina piktur, tani kisha ato dyshimet e mija, qa me bo, e sene, vazhdova, u pranova në piktur, edhe në vitin e parë, tu e të skorëzë se kom pa një kurs të aktrimit, që okay. Unë bajkë në teatrin e pejes, edhe, do me thona, jo ketë telebingo për mu. Shkollën e kom vazhdu për babën, që mos me më thonë që po shkon në shkollë, Kemi pa në filma, në shfaqje, në seriale, të ndryshme. E di që është ndoshta një pyetje shabllën, po smujna me i. Ku e një vetën ma rahat për me aktru Kaltrina? Në film, në teatr, në skeqa, apo në seriale, apo ku? E nëzjerë vetën? Mun ka roa ma shumë drejt me thonë në teatr, në punu. Edhe jo nona e vakive. Edhe më ndodhë gjithë qka, edhe mun pëlqen kur të kryet komplet procesi edhe kur i ngjehim mandej ditë edhe e këqyrim gjatë provave që ka mundet me ndodhë dhe për shambull më randa skenës ja njës shfaqja, publiku nuk e din absolut ako haron të tekst ose ke kalu për një skenë një skenë tjetër edhe krej që ato që të ndodhën ty më randa që ati minutajës që sa e ka shfaqja që ajo është tani ma i mirë se kur të kryet thu që ka u bo, adën edhe në fund kur i qe publikon, kur vinë edhe rrihin shuplaka edhe e shë që po ju pelshen që ajo thë okej, okay, ja ka vlejt krejt, qaj muj, krejt qaj proces. Shfaqja është. Shfaqja për mu gjithmonë më pelshen, se më duke që të bën edhe pak ma të aftë për këtë profesion, se duesh me unë dzirë pa tjetër, së unë dëshmi thonë publikut, më falë që e harova testin, ose u vrova që aty, ose diçka për dëshmi vazhdi. I ti emocionet fix në qatë moment, dhe duesh më boni përqëndrum 100% në ato momente. Po në moment fani, për shumë në skenë, që kështë dosh me ndop në moment që definitivisht është momenti ma fani për ty? Unë e kom një problem, dhe me thonë, kur më vjen mund me kesh, nuk di me mbulju, atë e kom shumë problem. Edhe ishqe me një shfaqje në teatrin Oda, edhe luisha një komandante ruse, edhe komplet shfaqja ishtë lufta e tretë botërore, edhe ishin komandant vendeve të ndryshme, Amerikës, Rusis, Arabis, edhe të hynë zyre, ta shune hi e parë edhe e gjej komandantin, të shku me komandantin e Amerikës. Edhe ta shë, unë e shokona se ta shë komandantin, të shku me krejt komandantin tjera, adin. Edhe hynë edhe një komandant tjetër dhe na mes të e këqyrë edhe ta shme dhe me këdhe teja, ta shë qa o puna edhe ta shë një anive që ja ka huq emrat, adin si me thonë ta shë
aty ta ban kaltrin, mund thot granet, edhe s'di diçka u boni farlam, shikur kur se diti çao bo, edhe unë vishikon kqyr që ja hoqet fort edhe jam kthy ka publiku kështu. Edhe tash ish momenti jam që unë kisha me fol shumë seriozisht, tash me bërtit komandantit, me të me këqa ke bo, edhe tash afer e kisha një kolege, edhe one munona me nal veten, po momentin që ja një dikuj na vish një pi, diqka, one atë e lëshoj komplet, edhe të në kontu ja bo kaltrinës, të tonë kaltrin, ma e së tash kime fol, kaltrin, si ja ka një s'kjo, diqka, jo më këthy kështu me hazja, jo këm pa ftyrat, edhe mi diskenes, one vish qështu jo nal. E nëzo, une tu kesh, kesh publiku, kesh une, kesh publiku, kesh une, dhe që ku bo më falni, po s'po mëj, edhe kena vazhdu të një, njësëm komplet tu kesh, abde ndodhin pjatë si farë momenteve. E pjashta momente e falni. Si ki pun të me dashni? Ja një sekund. Mirë, po më dojnë, krejt, të bleqtash, ati sa njëri të më dashtë, kështu jo, më bo njëri ma i dashtë, unë i shqiptarisë, këtë kanë, ti e jona, ti e jona. Okej, okay, kështu na i dashtë një, vesh për një person? I... Na i lidi, ati Ja, mirë, jo, kështu, e lumë për jo, më do me thonë, kom... Për gjithë, ja. Qatë më bjen, 2023, ta mirë se bjen. Qërë, kur të thu, jo me lumë për i bjen që jem e dikon. A jo, si jam në kërkan. A je i knoqë në granet. Single. Dhe e kuldjena. Kaltrin, a më nëshme na këndu një pjesë një kongës cilën do kongë që ti e këndon kur je vetë? Oh, s'po di që ka me të knuta shme. Edhe pësë është sakrifici, jemi mu në qender, mu në cender të rështinës. Se kom problem, bo, hajde sa ma gjallë. Hajde të bëjmë një koncert live. Nuk po di mëre që kam e qa me këmu. Që shumë qyrë. Qëfar ma i mu. Po pres, ashtu, po pres. Për ndrysh është njëra e me parë që kom e dëgju të këmu live. Që kjo është gjithmonë reagimi ja në shtimi këmu. Mas pare. Hajtë për thamë, kur e përsulla Ilberi. Okay. E kom pas edhe në provim pranus. Kure për cola ylberin, ktheva hyna mnod. Kure pash manzerën varun, jalava me lot. Mos e laj me lotoj zano, mos e laj me lot. Se shkon viti paroj zano, por si dita sot. A je i gëzuar dhe i lumtur? Bilem, kështu tu ty anis me marrë dhe anis me kësu. Pava. Kaltrin, a falemderit shumë. Faleminderit. Edhe pse po e rikthejmë prap, por nuk mujna me kalu si tem për derisa Kaltrina ka qenë ajo që e tonë Kosova, të në Shqipnia, ndoshta edhe më gjërë, kemi reagu edhe kemi duar trokit atë që e ka bo Kaltrina. Kur e kom pa videon, kom qenë prova edhe ke një pauz e cigareve që zakonisht e mbajmë kështu. Edhe e hapa videon edhe veç u nala, do me thonë, e nala se smita me e pa ma gjatë. Unë prind e mi kom pik dopë, si të mos nanën. Edhe, do me thonë, tonë këto vjetë i kom bo edhe nuk e di një herë që ja ku ngritzonin nanës temë. Edhe ashtë ma pak dikush në prezencën tem. Edhe kur e kom po atë video, veç e kom e nu nonën tem, edhe dy prind e mi jo në ofër 70 vjetë, edhe thash kam ujtë me konë nona jem që kjo, edhe se di. Ishin adin po atë emocionet te për të përzime, edhe hitë s'kom këshyrë veç e kom po share edhe ta një zdisha mua që ka me shkrujt zdisha, së kanë me bo tag. As, kur gjo zdisha, aden, te për nuk më isha me besu që ka jom të po, aden, edhe nuk kom ujtë hala me po a video në derim fond. E kom postu video, kom vazhdu me thirë komplet kolege dhe njerë që punojna për televizione edhe t'ju thua njëse një njëset edhe qane në filan veni se qështu ka ndodhi që ka këqyre një në Facebook temin edhe njësën një. Ka qenë shumë e fështirë për mu, nuk kam mendu kur gjo. Mandej, si me thonë, 2-3 ditë e para e unë kanë shumë me telefonata, të umarë me njerës, të umarë me komente, të umarë me gjithë shka. Kur janë isëm pak mu qëtësu, e gjitha vetën të mendu, thash, mëre, unë e se kom vetë familjen e ty në mas pare. Janë isëm me undi keqë për familjarët,
se ndoshta s'ka ndash me bo publike ose aden edhe po e mira ka qenë që unë kom bisedu me djalin e zonjes, më ka thirrë telefon, ka falenderu edhe i kom kërku falje që nuk e kom pyet kërkënd për me postu një video të tillë. Edhe ka thonë që s'ka lidhje me rëndësi është ti ke bo diçka shumë të mirë, tash nonën e kemi të shtëpia, edhe na, edhe komplet ata plesë tjerë që kanë qenë atë. Ka pas emocionet përzime, adhe në sa të isha më s'kom bo mirë, sa të isha më s'kom hinë në gjyna me dikën, sa nuk e di. Falënderit, falënderit që po them për rastin që ka arrit me ndalë një dhunë ndaj personave ma të dashtun për ne, për prindrit tanë, për gjyshërit tanë. Kështu që falënderit edhe për gatishmërinë tanë që këtë reagua dhe uroj që jo vetëm Kaltrina, po të gjithë në këso raste të reagojmë në mënyrën që është ka reagu Kaltrina. Do të marrë të marim shembull në topika. Po, dhe me thonë, para se me fillu, që të reagojmë publikut, para se me fillu intervjistën, veç e po, një dy veta, diçka që atyre, edhe unë me njerë telefonin tash se më ka dalë zonë, një ashtu kështu, edhe e shfrytëzova. Edhe tash edhe njerëz kur po shohin po ma vojnë në rrugë telefonat, se më dëmë kjo. Po para intervistës dy persona për pak ndesh. Po u kapën. U këtu ndodhin një përleshje, po po gazetë mi bizar rajë ori on knena. Ka dini vajderë të shop? Çfarë? Çfarë telefonat? Ja, kum jam fatosit me rrugë telefonin se nuk guxoj. Ka dini vajderë të shumë që ishe pjesë e In and Out. Të urej një vitë mbarë, shumë suksese në shfaqen, cila do t'jetë tani me radhë, ose qëfar plani vikon të bësh? Unë jam pjesë të trupës artistike të Art Policit, edhe zakonisht mbojmë shumë shfaqe dhe bojmë një program gjatë vitit se që kemi me punu. Tash jemi në pushim, edhe kemi me fillu shumë shpejt një shfaqe të ri, po me njerë ku themi punë. Kur themi më punë kemi me bo edhe plan programin e vitit edhe me pa me kont kemi me punu edhe cilet kanë me qenë projektet e radhës. Nuk e di halo aso në sakt edhe kështu që ku të shëtë marrësh. Falënderit shumë që ishe pjesë In and Out në Radio Televizionin 21. Faleminderit juve, kënaqësi. Po kënaqëm, a? Miqë të emisionit In and Out dhe ju shikues të Radio Televizionit 21, faleminderit që vazhdoni të shoqëroheni me ne dhe faleminderit shumë që na shkruani në rrjetet tona sociale në inandout.rtv21 në Instagram dhe në TikTok. Sigurisht, do doja që të falenderoj të gjithë stafin realizues të emisionit In and Out dhe gjithë kolektivin tim sigurisht. Një falenderim tjetër për butikën Catch, vazhdoni të qëndroni me ne.